Gjatë monitorimit të punës së organit qyrtues të prokurimit, Demokracia Plus u përqendrua në konsistencën e vendimeve, ekspertizat, konfliktin e interesit, integritetin dhe vonesat në vendimarrje. Nga ana tjetër, kryetari i bordit të organit qyrtues të prokurimit Blerim Dina bëri të ditur se si vjet kanë pranuar gjithsej 541 ankesa të operatorëve të ndryshëm ekonomik. Vuri në dukje edhe presionet që i bëhen këtij organi. Gjatë punës është për pas gjithashtu edhe vështesi, si që është për shembull intervistimi i shpesht nga hetësia dhe prokuroria për vendime dhe lëndë të cilat janë në proces të shqyrtimit. Operatorët ekonomik, domethënë në vend që të orientohen dhe të sipas këshillës juridike të vendimit të SHP-s që me anë të padis të orientohen në gjykatë, ata ose domethënë shkojnë në polici ose në prokurori dhe i paraqesin rastet e tyre. Ndërsa përfaqësuesi i USAID-it, Stephen Carpenter, tha se procesi prokurimit është një fushë ndjeshme sepse ka mjete të shumta që kalojnë në këtë proces për mira projekte. Sipas tij, ligjet janë të mira dhe në përputhje me kërkesat e BE-s për prokurim publik, por të zbatimi i tyre disa zyrtarë ende nuk dinë të zbatojnë ato. To benefit one company over the other.